Bashkia e Pogradecit ka nisur pastrimin e vijës liçenore nga zona e vilave e deri në Tushemisht. Në këtë pjesë, bregu i liçenit ka një gjatësi të konsiderueshme dhe ndër vite ka qenë mjaft problematik edhe për shkak të mungesës së vëmendjes nga ana institucioneve përgjegjëse. Këshilltari për media dhe publiku në Bashkinë e Pogradecit, Artin Halili, thotë se pastrimi është duke u kryer në bashkëpunim me firmën e kontraktuar për pastrimin, e cila ka blerë edhe makineri moderne për pastrimin jo vetëm të rërës, por edhe të ujit të liçenit në breg, ku mblidhen pa pastërtit më të shumta. Në bashkëpunim me firmën e kontraktuar të pastrimit janë blerë dhe mjete të reja teknologjike të cilat u bëjnë pastrimin më të mirë të mundshëm të ujit dhe bregut të liçenit, u bëhet njëkohësisht pastrimi i të gjithë rërës nga barat dhe njëkohësisht edhe pastrimi i të gjitha algave që nxjerr liçeni gjatë periudhës që ka edhe rryma të ndryshme. Këtë vit, Bashkia e Pogradecit garanton që bregu i liçenit nga ish vilat deri në Tushemisht jetë nga vjet liçenore më të pastra të mundshme. Kjo punë është duke u kryer edhe në kuadër të pastrimit që po bëhet këto ditë në të gjithë qytetin e Pogradecit, por edhe të dezinfektimit të hapësirave publike për shkak të situatës së shkaktuar nga koronavirusi.